Mirëmbrëma dhe mirë se vini në ora e fundit këtu në ABC News. Le të shohim fillimisht ngjarjet e ditës. Apeli i posaçëm i quan kushtetuese dy masat e sigurisë të caktuara ndaj Sali Berishës në shkallën e parë. Në argumentimin e vendimit të saj, gjykata e apelit të posaçëm rrëzon pretendimet e ish-kryeministrit të akuzuar për korrupsion. Sipas apelit, përcaktimin e dy masave për Berishën nuk ka nevojë për autorizim nga kuvendi, sepse ato nuk të synojnë lirinë e tij. Pretendimi ish kryeministrit Sali Berisha se SPAK duhet të merrte autorizim nga kuvendi për të vendosur masën e sigurisë ndaj tij është rrëzuar nga gjykata apelit të posaçëm, e cila ka zbardhur vendimin për Berishën, dhëndrin e tij Amar Bërmaltezi dhe ndërtuesin Fatmir Bektashi. Në një vendim prej 184 faqe, apeli sqaron se vendimi i shkallës së parë që caktoi dy masa ndaj Berishës, atë të detyrimit për të paraqitur dhe ndalim jashtë vendit, është kushtetues. Sipas apelit, për këto masa sigurie, nuk është e nevojshme të kërkosh autorizim nga kuvendi, sepse ndalimi për të dalë jashtë vendit dhe detyrimi për të paraqitur nuk është heqje e lirisë së deputetit, që do të thotë se nuk është cënuar imuniteti i ligjvënësit. Gjykata shpjegon se imuniteti parlamentar nuk është një privilegj personal i deputetëve, por garanton që secili prej tyre të mund të ushtrojë lirisht mandatin e tij, pa u ekspozuar ndaj përsekutimit politik arbitrar. Në vendim sqarohet se liria personale deputetit Berisha do të ishte prekur në rast se do zbatohej heqja e lirisë me vendim gjykate. Urdhri i ndalimit të prokurorit, ndalimi me iniciativë nga policia gjyqësore, arrestimi në flagrancë, diçka që nuk ka ndodhur. Po kështu vendimi i shkallës së parë nuk është i njëanshëm dhe Sali Berishës nuk i është cënuar e drejta për të mbrojtur, madje avokatët e tij e braktisën procesin, ndërsa gjykata bëri të gjitha përpjekjet për t'i gjetur një avokat kryesisht personit nën hetim. Ndërsa në lidhje me ndryshimin e masës për Jamar Bërmaltezin, gjykata e apelit thotë se ai në masën e arrestit shtëpiak nuk mund t'i largohet hetimit dhe ka të pamundur të prish provat. Ndërsa ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë nuk ndryshon qëndrim ndaj ish kryeministrit Berisha i shpallur non grata për korrupsion madhor. Duke ruajtur të njëjtën linjë me ish ambasadoren Kim, i ngarkuari me punë i ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Tiranë, David Wisner tha se Berisha është nën sanksione dhe nuk i përgjigjet asnjë prej deklaratave apo akuzave të tij ndaj SPAK. Diplomati shprehu qartë mbështetjen amerikane për drejtësinë e re dhe tha se ditëve të pandëshkueshmërisë po afrohet fundi. Shtetet e Bashkuara të Amerikës refuzojnë të komentojnë deklaratat dhe akuzat e forta që ka bërë Berisha këto javë për SPAK-un, që ka nisur hetim ndaj tij dhe familjarëve të tij për çështjen Partizani. I ngarkuari me punë i ambasadës së SBA-ve në Tiranë, David Wisner, e tregoi dhe arsyen e këtij qëndrimi ndaj Berishës në një intervistë për gazetën Panorama këtë të hënë. Nuk do t'i përgjigjem dikujt që është sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara për korrupsion madhor. Shtetet e Bashkuara janë krenare që mbështesin punën e SPAK-ut dhe institucioneve të tjera të drejtësisë dhe do të vazhdojmë të mbështesim kërkesat e popullit shqiptar për t'i dhënë fund pandëshkueshmërisë. Në raport me drejtësinë e posaçërisht ndaj prokurorisë së posaçme, zoti Wisner tha se SPAK po qëndron në lartësinë e kërkuar. I ngarkuari me punë i ambasadës së SBA-ve vijon në linjën e ish ambasadores Yuri Kim, e cila kontriboi fort në ngritjen e organeve të reja të drejtësisë. Ambasadoria Kim e kishte zakon të thoshte se reforma në drejtësi nuk është e lehtë, e shpejtë apo e përsosur, por po e shohim të jap rezultate. Vazhdon të ketë të drejtë. Shtetet e Bashkuara dhe partnerët e aleatët tanë do të vazhdojnë të mbështesin përpjekjet e Shqipërisë për të luftuar korrupsionin, përfshirë mbështetjen tonë për SPAK-un. Dhe një herësh, ish ambasadoria këmbgulli për rezultate, hetime e ndëshkime në nivele të larta. Kur njerëzit që kryejnë korrupsion, si dhe figurat e krimit të organizuar hetohen, ngrihet padi kundër tyre, arrestohen, dënohen. Këto tregojnë se ditët e pandëshkueshmërisë po i afrohen fundit, po ashtu dërgohet një mesazh dhe aktorëve të tjerë të korruptuar. Zyrtari amerikan Wisner jo pak herë gjatë intervistës theksoi se SBA do të vazhdojnë të qëndrojnë në krah të Shqipërisë dhe rrugës së saj euroatlantike dhe gjithashtu do të mbështesë përpjekjet antikorrupsion, por kërkoi që të gjithë shqiptarët dhe institucionet e vendit ta bëjnë të qartë se askush nuk mund të qëndrojë mbi ligjin.
Demokratët festuan të ndarë 33 vjetorin e themelimit të Partisë Demokratike. Basha mblodhi mbështetësit e tij në sallën e madhe të Pallatit të Kongreseve dhe mbajti një fjalim kundër Berishës, i cili nga ana tjetër kishte organizuar një ceremoninë në një ambient të një hoteli në Tiranë. Berisha ishte shoqëruar nga Ebija Argita, ndërsa Gazmend Bardhi kishte vendosur të mos i bashkohej as në fest. Demokratët duhet të zgjidhin se me kë do të festonin 33 vjetorin e themelimit të partisë së tyre. Edhe për ditëlindjen e 33, PD-ja festoi ndarë. Lulzim Basha, që një vit më parë nuk arriti të festoi si kryetar, ishte kujdesur më shumë edhe për të treguar se kujt i përket PD-ja. Madje nuk e fshehu as pak të. E kujt është Partia Demokratike? Në një sallë me mbështetës të shumë, që ngjante gati si hapjet apo mbylljet e fushatave elektorale, Basha u foli atyre që e kanë zgjedhur atë, jo vetëm për të shkuarën. Mirënjohje për jetë studentëve dhe themeluesve të Partisë Demokratike. E tashmja ishte dominuese në fjalën e tij dhe kjo lidhet me ndarjen e demokratëve. E di që në këtë përvjetor jemi zhgënjur nga shumë për cilët vetëm kemi dhënë këto vite. E di që në këtë përvjetor një pjesë e jona sillet akoma rrugëve, e verbuar nga interesi personal, e friksuar nga gjykimi i historisë, e trembur nga dora e drejtësisë. Sali Berisha është një ndër themeluesit e PD-s, por mirënjohja nuk shkoi për të nga Lulzim Basha, përkundrazi. Askush, asnjëherë nuk do të mund ta bëj pis ngjarjen historike të themelimit të Partisë Demokratike të Shqipërisë. Me podiumin e vendosur në mes të sadhës së Pallatit të Kongreseve, Lulzim Basha i përcolli dhe një mesazh paraardhësit të tij, i kthyer në kundërshtar. Mbështetjen e plot Partisë Demokratike për spakun, për gëzojetimet e saj ndaj krimit dhe pushtetarve më të korruptuar që ka parë Shqipëria në 33 vite pluralizëm. Me demokratët e Lulzim Bashës, këtë mbrëmje ishte edhe ish presidenti Bamir Topi, e themelues që janë rreshtuar në krah të tij që ditën e parë. Paralelisht me fjalën e Bashës, në një prej hoteleve të Tiranës, ishin duke u mbajtur fjalime tek foltoria e thirrur e Sali Berishës. 33 vjeçar që të gjithë jemi në moshën më të fuqishme të betejës pa kthim. Ishin të ftuar edhe aty themelues deputet e mbështetës demokrat. Vitet më të rënda, më të vështira për ju, demokrat e demokrat, kanë qenë vitet 13-21. Dhe Sali Berisha u vure mungesa Gazmend Bardhit, i cili nuk ishte të asnjë nga festat. Si dhe prania që tashmë nuk përbën më lajmë, ajo e përhershme e Argita Maltezit. Zonja Maltezi ishte vetmi në fest, dërsa bashkëshorti të saj i u desh kësaj radhe ta shihte festën nga televizori i burgu të tij të shtëpisë. Ndërsa Kryeministri Rama ju drejtua me tone të ashpra deputetëve të tij, të cilët i paralajmëroi për zgjedhje të parakoshme, përsa kohë nuk kanë disiplinë në jetën parlamentare. Partia Socialiste ashpërsoi qëndrimin edhe ndaj opozitës, duke kërkuar përjashtimin nga kuvendi edhe për 7 deputetë të tjerë të foltores. Majoranca gjithashtu kalon të ejnëten për votim, një ndryshim në regulorën e kuvendit, si pas të cilët deputetët përgjegjës për dhunë dhe kaos mbeten 2 muaj jashtë parlamentit. Kur Edi Rama hyri në sallën e mbledhjeve të grupit parlamentar, gjeti brenda vetëm një grusht deputetësh. Kaq kemi aftuar që kryeministri të shpalosë një lumë kritikash ndaj njerëzve të tij, të cilëve me tonet e larta ju shfaqet pakënaqësi për seriozitetin që tregojnë në kundë të parlamentit. Për kryetarin e Partisë Socialiste është e papranueshme që deputetët të vinë në mbledhje pas tij, të largohen nga kuvendi kur duhet votojnë, apo të mos janë serioze kërkues në mbledhjet e komisioneve parlamentare. Vërejtje, Edi Rama kishte edhe për mënyrën se si parlamentarët e tij reagojnë ndaj institucioneve që raportojnë në kuvend, përfshirë edhe ato të drejtësisë, të cilëve ju jepen vetëm privilegje, por nuk ju kërkohet llogari për punën. Në mbledhje me dyert mbyllura, mësohet se kryeministri ju ka kërkuar deputetëve të reflektojnë në rast se nuk duan të shkojnë në zgjedhje të parakoshme. Përdorimi i këtij termini nga Edi Rama, siç e përshkruajnë pjesëmarrësit, ngjan më shumë me kërcënimin ndaj të tijve për t'u disiplinuar,
se sa me një plan real për të shkuar në zgjedhje për para vitit 2025. Por kjo ngel për të parë, e sigur tërsh që socialistët nuk u frenua në ashpërsimin e përgjigjes ndaj opozitës. Ata firmosën për përjashtimin e 7 deputetet të tjerë të Berishës e të Bardhit, duke bërë të njëjtën një seancë ku do të mungojnë të paktën 12 protagonistë të kaosit, përfshirë vetë kreun e foltorës dhe atë të grupit demokrat. Në të njëjtën seancë, socialistët do të votojnë edhe ndryshimin e rregullores kuvendit, që ashpërson dëshkimin e deputetëve që shkaktojnë rrëmuj në deri 60 ditë përjashtim. Në mungesë të aksionistëve të bllokimit, socialistët afruan edhe datën e votimit të marrëveshjes me Italinë për emigrantët, duke futur në kalendar për këtë javë. Gjykata e posaçme nuk i dha leje Fredi Belerit për të bërë betimin si kryetar bashkie në Imar. Ai do të vazhdojë të gjykohet në procesin gjyqësor që ka nisur ndaj tij. Fredi Beleri është arrestuar prej 7 muajsh për shit blerje votash dhe ndodhet përballë drejtësisë pavarësisht presionit politik nga Athina. Gjykata e posaçme la në qeli 5 nga 12 personat e vënë në arrest për inceneratorin e Tiranës. Vetëm për një nga të arrestuarit, gjykata vendosi arrest shtëpie duke i ndryshuar masën e sigurisë. Ndërsa ish prokurori Tiranës, Petrit Fusha është marrë i pandehur për deklarim të rem të pasurisë. Prokuroria e Durrësit njoftoi se ka përfunduar hetimet dhe ka dërguar në gjykim çështje në ngarkim të tij. Nëse gjendet fajtori, ish prokurori rrezikon të dënohet me gjob ose me burgim deri në 3 vite. Policia e Tiranës vuri në prangë autorin e grabitjes së një karburanti në zonën e Selitës dhe bashkëpunëtorin e tij. Në pamjet e kamerave të sigurisë të ngjarjes së ndodhur në 9 dhjetor, duket grabitësi që dhunon punonjësin e pikës së karburantit për t'i marrë paratë. Ndërsa nga ana tjetër hetuesit thonë se janë shumë pranë identifikimit të autorëve të grabitjes banesës në Prush të Tiranës 2 ditë më parë. Kontrole po kryhen në disa zona, ndërsa disa të dyshuar po mbahen nën mbikëqyrje. Një person është aksidentuar për vdekje në fshatin Golem të Lushnjës. Ngjarja ndodhi mbrëmjen e sotme, teksa viktima ende i pa identifikuar u përplas nga një automjet i drejtuar nga një 64 vjeçar. Drejtuesi i mjetit është shoqëruar në policinë e Lushnjës, ndërsa po punohet për zbardhjen e shkaqeve të këtij aksidenti. Lulzime Temi është kryetari Leposavicit i dal nga zgjedhjet e fundit vendore në Kosovë që prodhuan veçanërisht tensione në veri. Prej muajit maj, shqiptari i zgjedhur me vetëm 100 vota në komunën me shumicë serbe qëndron i ngujuar në Seli. E Temi thotë se do të dal prej aty vetëm kur të vijë një pasardhës që do të punojë për qeverinë e Kosovës. Pas 24 vitesh kontribut në skenën e famshme të teatrit dhe operas së Vienës, balerini dhe koreografi shqiptar Eno Peçi nderohet me Unazën e Nderit. Artisti shqiptar me erët është vlerësuar me titullin Kurora e Nderit Austrisë për shkencë dhe art. Eno Peçi është pjesë e operas së Vienës prej vitit 1997. Mirë, jemi rikthyer sërish në ora e fundit. Në fokus do kemi aktualitetin politik. Këtë mbrëmje në studio me mua është i ftuar deputeti i Partisë Socialiste, zoti Lavdrim Krashi. Zoti Krashi, mirëmbrëma dhe mirë se vini drejt për drejt në ABC News. Faleminderit, kënaqësi. Zoti Krashi, sot kryeministri Rama ka mbledhur grupin parlamentar të Partisë Socialiste, një mbledhje që në fakt u zhvillua me dy herë të mbyllura ku kryeministri është treguar i ashpër dhe kritik me socialistët. Pse ka ardhur një qëndrim i tillë nga ana e kryeministrit dhe çfarë ka kërkuar ai nga socialistët? Mbledhja e ditëve të hëna për grupin parlamentar të Partisë Socialiste është një mbledhje rutinë që ndodh për herë, patjetër që do të mbledhni me lejen tuaj që të ruaj konfidencialitetin e mbledhjes, por ajo që mund të them unë është që si në çdo mbledhje nuk është hera e parë që diskutohet, unë e kuptoj edhe këtë ndryshimin ose sensin që mundohet media, duke qenë se ka qenë mbledhje me dyert të mbyllura,
por ajo që mund të themun që nuk bëhet fjalë për kërcënime, bëhet fjalë për disiplinë, sepse disiplina e çdo grupimi politik, ne jemi grupim vullnetar njerëzish, por që jemi të mandatuar nga qytetarët shqiptar për të përfaqësuar interesat e tyre në parlament dhe interesat e qytetarit përfaqësohen më së miri duke qenë serioz, duke ndjekur komisionet parlamentare, duke qenë aktiv në komisione parlamentare, aktiv në seanca plenare pavarësisht situatës në të cilën jemi, ku ky aktivizëm, themi, ose detyra, përgjegjësia që duhet të ushtrojmë ne si të zgjedhur të popullit për të mbrojtur dhe të paraqitur interesat e tyre në kuvendin e Shqipërisë është bërë pamundur si rezultat i sjelljes së papranueshme të opozitës. Dhe çfar direktivash ka dhënë kryeministri Rama në raport me opozitën? Nuk ka në një direktiv në raport më opozitën. Opozita bën punën e vetë, ne bën punën tonë. Problemi është që mënyrë se si opozita po e bën punën dhe kjo nuk është as tagri zotit Rama, po as tagri as njëri nga ne si deputet mazhorancës, deputet të zgjedhur me votën e qytetarëve. Opozita ka punën e saj, ne kemi punën tonë. Qytetarët e kanë mundësin për të shkuar, për të parë që kush po punon dhe kush po mundohet që të blokoj ata që punojnë. Ka që thjeshtë. Në media është folur që kryeministri Edi Rama gjatë kësaj mbledhje ka hedhur edhe idem për zgjedhjet parakoshme, por nëse këto zgjedhjet parakoshme do të zhvillojnë, a janë të përgatitur socialistët? Shiko, ne në Shqipëri kemi një ligj për zgjedhjet i cili thotë që zgjedhjet mbahen jo më shumë se 4 vite nga zgjedhjet paraardhëse. E thënë kjo, çdo ditë në mes nga zgjedhjet e paraardhëse deri në zgjedhjet e radhës pas 4 vitesh, është normale që mund të mban zgjedhje. Kjo varet nga situata politike dhe se si shkon situata politike. Momentalisht, ne jemi në një situatë ku Partia Socialiste është në drejtim të qeverisës vendit, po kryen përgjegjësitë që ka dhënë populli deri në vitin 2025. Kjo s'do të thotë që zgjedhjet mbahen në prill 2025, kjo mund të thotë në çdo kohë prej tani deri në vitin 2025. Por pa nga këndvështrimi se si po shkojnë punët, nuk ka ndonjë arsye sepse të ketë zgjedhje të parakoshme. Gjithsesi, Partia Socialiste është një grupim politik i cili është i përgatitur për zgjedhje në çdo kohë që ata të thriten. Çfarë mund të sillin zgjedhjet e parakoshme për mazhorancën dhe çfarë mund të sillin ato për opozitën? Unë nuk mund të parashikoj se çfarë mund të sillin për opozitën, është detyra e tyre për të analizuar ata se çfarë bëjnë. Ajo që di të them unë është që Partia Socialiste në çdo kohë që të thritet në llogaridhënie para elektoratit shqiptar, Partia Socialiste shkon e përgatitur me një program të qartë për një mandat të katërt. Zoti Krashi, gjithashtu marrveshja me Italinë për emigrantët pritet që të miratohet ditën e njëjtë në kuvend. Nga ana tjetër, si Basha, ashtu edhe Berisha e kanë çuar këtë marrveshje në gjykatën kushtetuese duke e konsideruar jo të lishme dhe antikushtetuese. Çfarë ligji shkel kjo marrveshje dhe është antikushtetuese? Tani, kjo është për të ardhur keq në fakt që dy parti ose dy pjesë të njëjtës parti mendojnë dhe kanë qenë në gjykatën kushtetuese kërkojnë që të krijojnë pengesa, të themi, për një marrëveshje që në formën e saj ne jemi parlamentarë të vendit dhe si parlamentarë ne kemi për detyrë për të parë nëse një marrëveshje shkel të drejtën apo shkel të themi qëndrimin e shtetit, qëndrimin e vendit ton karshi përsa takon detyrimeve, sepse ne jemi të parët, ata që kërkojmë privilegjet, themi, apo asistencë, kur të vi puna për, nga Bashkimi Evropian, apo vendet të tjera, me shumë të drejtë, shkojmë për këtë, sepse në kuadrin solidaritetit kemi detyrime ndaj fqinjëve sidomos, ashtu si kurse kemi të drejtën tonë për të kërkuar ndihmë në rast se kemi nevojë për një ndihmë të tillë. Dhe para kësaj situate jemi, ku Italia është një vend antar i Bashkimit Evropian, por një nga vendet partnere më historike. Shiko, çdo shqiptar, mendoj unë për vete ndjej, kur shkon në Itali, ndihet krejt ndryshe nga një vend tjetër. Pra, mënyra se si italianët, qeveritë e një pasnjëshme italiane dhe historikisht e kanë trajtuar shqiptarët dhe popullin shqiptar, mendoj që është një detyrim shumë i vogël, është diçka shumë e vogël që ne po ja bëjmë Italisë si kthim.
Për sa takon kushtetut shmëris, patjetër që opozita është në drejtën e vet për të kërkuar se ku është këllu kushtetutur. Mbaj mend para ca kohësh që njëri prej fraksioneve, drejtuesve të një fraksionit Partisë Demokratike thoshte që kishte folur me zëvendës kryeministrin edhe i thoshte që nuk mendonte që ishte antikushtetuese. Megjithatë, jemi para situatës ku të dyja grupimet, a tre nuk e di sa janë, kanë kërkuar qëndrimin nga gjykata kushtetuese për të parë nëse janë thyer termat të caktuar të gjykatës të kushtetutës së Shqipërisë. Ne mendojmë që nuk është kjo situata, ne mendojmë që jemi para një situate ku Shqipëria mund të jap kontributin e saj pasi ka 30 dhe sa vite që është konsumatore e problematikës emigracionit dhe më në fund është koha dhe është oportunitet ose mundësia për të qenë kontribues për sa i takon kësaj çështje. Çfarë humb apo fiton Shqipëria nga kjo marrëveshje? Un nuk do të fokusohem në çfarë hum, un nuk mendoj se hum në një gjë, ajo që fiton është reputacion. Reputacioni i një vendi siç i takon, siç është antar i NATO-s dhe në mundë dyert e Bashkimit Evropian gati për të hapur negociatat. Zoti Krashi, sot nga Komisioni i Disiplinës janë përjashtuar edhe 7 deputet të rithemelimit, të cilët kanë krijuar kaos dhe dhun në kuvend, por gjithashtu ditën e njëjtë pritet që në kuvend të miratohet edhe rregulloria e re, e cila ata deputet që krijojnë kaos apo dhun nuk i përjashton më 10 ditë, por 60 ditë. A do të miratohet fillimisht kjo rregullore e re në kuvend dhe çfarë do të sillte në vimësi nëse deputetët do të përjashtoheshin për 60 ditë? Unë do doja shumë që këtë të njëjtë, përdesa kjo është në rendin e ditës, ndryshimi rregullores, këtë të njëjtë deputetët, kolegët e opozitës të rikthehen normalitetit, të vinë në parlament dhe në fund fundit është vend për të debatuar dhe për të diskutuar se çfarë duhet bërë. Tani, që jemi shumë të sinqertë, rregulloria asnjëherë masat represive ose masat ndëshkuese, unë nuk jam partizan i tyre, por duke par mënyrën ose qasjen që ka opozita në parlament, ku ata koordinojnë me njëri tjetrin që ata persona që e kryen rrëmuin në një javë, javën tjetër janë të përjashtuar pa tjetër, por e sigurojnë që të kenë një grup 3 ose 4 veta ose 5 të tjerë që ta vazhdojnë këtë strategji, themi, quhet strategji, nëse kjo quhet strategji, pengimi i punimit të parlamentit quhet strategji, më vjen keq se çfarë mund të themi për strategjinë si fjalën vetvete. Megjithatë, jemi para kësaj ku jemi, ku Partia Socialiste, ku vendi i Shqipërisë fakt nuk ka alternativë tjetër përveç se për të ndërmarrë këto masat ndëshkuese. Unë prap uroj dhe shpresoj në fakt që kolegët e opozitës, në vend që të vinë dhe të bëjnë atë katraurën që bëjnë çdo të enjtë në parlamentin e Shqipërisë, kësaj radhe të vinë dhe të diskutojnë. Ndoshta ata do të jenë gjendje që të argumentojnë se edhe 10 ditë bile shumë, jo më që të rritet deri në 60 ditë. Masat ndëshkuese ndaj individëve, kolegëve të parlamentit, unë nuk mendoj që janë gjë pozitive, por jemi të detyruar, duhet të kemi masa, sepse përndryshe, unë nuk mendoj që populli shqiptar, qytetar, votuesi shqiptar mendojnë që ka 2 muaj që parlamenti, po mos mendoj që deputetët e Partisë Socialiste janë të kënaqur me mungesën e debatit parlamentar. Asne nuk kemi të kënaqur, ama nuk kemi ne shkaktar të kësaj situate. Sot GKK ka rrëzuar sërish kërkesën e Fredi Belerit për të bërë betimin si kryebashkiak i Marrës, një seancë e cila sot u zhvillua me mbështetësit e tij, të cilët protestonin jashtë gjykatës, ndërkohë Beleri është arrestuar për vjedhje votash. Ajo ku doja të ndaleshim së bashku, zoti Krashi, është se pse Athina zyrtare kushtëzon procesin e integrimit të Shqipërisë me çështjen Beleri dhe a mundet në fakt Greqia të blokojë integrimin e Shqipërisë për Beleri? Nëse pse Greqia e kushtëzon hapjen reale të negociatave, sepse ne përgjatë një viti jemi marrë me atë që quhet procesi screening i të gjithë kapitujve, ndërkohë që tash këtë javë ne presim hapjen zyrtare të negociatave për kapitujt të veçantë, pra të klastrin e parë që quhet. Për fat të keq tonin, një ngjarje ballkanike ose një qasje ballkanike kemi përpara. Unë mendoj që të dy çështjet nuk kanë asnjë lloj ngjashmërie me njëra tjetrën, çështja Belerit është çështje krejtësisht e drejtësisë. Nëse
Ai patjetër i sot është pafajshëm, është i personi i cili është nën akuzë për shitblerje votash, por është i çështje krejtësisht e drejtësisë. Kjo nuk ka lidhje, më thoni ju lutem se ç'i lidhje ka kjo me procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Sikur ti kishe ndodhur kjo Greqisë fillim viteve 80 që një vend në atë kohë antar i Bashkimit Evropian të kishte nxjerrë një çështje kaq elementare, të themi, por një thjesht për faktin se qytetari në fjalë është përveç se qytetari i Republikës së Shqipërisë dhe mban pasaportë shqiptare, ka dhe shtetësinë e Greqisë. Kjo më duket mua si një lëvizje e qëllimshme për të përdorur diçka që ka ndodhur me një qytetar të vendit fqin të Greqisë për ta përdorur si një pretekst për pengimin e negociatave për në Bashkimin Evropian. Jemi në këtë situatë ku jemi, ku Bashkimi Evropian akoma punon me sistemin e vetos, ndonë se ka një vit që ka filluar një reformë e thellë në Bashkimin Evropian, kur kjo do të kërkohet që të mos përdoret, sepse kjo është diçka, po ta shikosh historinë e krejt Bashkimit Evropian, është një çështje krejtësisht ballkanike në fakt. Unë nuk kam dëgjuar që një vend i asaj që ne quajmë Europa Perëndimore të ketë përdorur veton kundër një vendi tjetër për një ngjarje kaq të vogël sa kjo, por vendet ballkanike kanë përdorur në mënyrë të vazhdueshme. Bulgaria ndaj Maqedonisë, Greqia në fakt është dominator i shpesht në këto raste. Shpresoj, akoma ka kohë, shpresoj që Greqia me datën 13 që do thot pas nesër të thras arsyes edhe të përdor të silen si Europian, pra Balkanas, Europian, jo Balkanas, Balkanas. Këtë shpresojmë, me gjithatë të shikojmë. Ajo që nuk i heqim asnjë presje, është që Shqipëria është krete gatshme për të negociuar në detaje antarësimin e saj në Bashkimin Evropian. Zoti Krashe, ju falenderoj që ishit këtë mbrëmje me mua në ora e fundit. Falenderit ju. Mirë, do shkojmë në një ndërprerje të shkurtër, rikthehemi sërish. Mirë, jemi rikthyer sërish në ora e fundit. Do shohim në këtë moment faqet e para të medias online dhe medias së shkruar. Me mua në studio bashkohet nëpërmjet një lidhje Skype gazetari dhe analisti i njohur Albi Xhunga. Albi, mirëmbrëma. Të falenderoj që je drejt për drejt në ABC News. Faleminderit për ftesën, Emiliano. Albi, doja që së bashku ta nisnim me faqen e parë të ABC News, e cila ka lajmin me titull Gjyshja e Tjetër u strehua në Shqipëri, izraeliti flet për real story. Kjo ishte lufta më e fortë, palestinezi rrëfet në real story. Janë këto lajmet e para të abcnews.al. Doja të ndalesha te tema në faqet e parë të saj është Berisha lëshon mallkimet ndaj Lulzim Bashës, e kam mbështetur prej meje, e kisha të besuar. Ndërkohë ku ajon e hap faqen e parë David Wisner, spak në lartësinë e dur. Shqiptaria.com gjithashtu faqen e parë të saj hap me afera e kompleksit Partizani, apeli Berishës nuk ju cunua liria, s'ka nevojë për autorizim të kuvendit, ka detyrim të paraqitet para policisë gjyqësore. Noa.al gjithashtu faqen e parë të saj e hap me shkrimin flet Shaban Murseli, babai i Naim Murseli, djalin tim e njihnin Dua Lipa dhe Rita Ora, i kthyen të gjithë shpinën pas tragjedisë. Lexo.al faqen e parë të saj e hap me Argita zbukuron festën e partisë Berishës, ndërkohë Javanews.al e hap faqen e parë të saj Partizani, gjykata, kaosi në kuvend, tabaku i del kundër Berishës, qeverinë e kemi mundur me debat jo me dhunë, është një tjetër shkrim i Javanews.al. Ndërko, Kosova Press e hap faqen e parë të saj me Kurti NASK, regjistruesit, monitoruesit e pajisjet për regjistrimin e popullsisë janë gati dhe ZRE ende s'ka pranuar zyrtarisht marrëveshjen e arritur me Skecit dhe Elektro Severit. Gjithashtu doja të ndalesha te Ora 24, media e Maqedonisë së Veriut, e cila faqen e parë të saj hap me Bytyçi, vitin e ardhshëm inflacioni pritet të jetë 2 deri në 2.5%. Albi, nuk e di
Çfarë shprehin këta tituj të parë mbrëmjen e sotme në faqet e para të mediave online për ty dhe kush është fokusi i tyre këtë mbrëmje? Fokusi i tyre do thojë është pak i ndryshëm, Emiliano, atëherë. Do të thënë çështjet që dominojnë shtypin e ditës, unë do thojë që është çështja Beleri. Do të thënë merr një vëmendje të veçantë sepse kërcënimet greke për bllokimin në integrimin e Shqipërisë domethënë krijojnë shqetësim. Unë do thojë se kjo është një çështje që ju leverdisë të gjithëve, dhe me të gjithë kanë parasysh pushtetarët grek dhe pushtetarët shqiptar, ndoshta dhe opozitat e dyja krave, e gjithsa aty në fakt nuk ka çështje. Domethënë një presion i qeverisë greke, një presion i fortë i qeverisë greke që Fredi Beleri të bëj betimin si një kryebashkiak i zgjedhur dhe pastaj të vazhdoj çështja gjyqësore, domethënë sepse ata kanë që nuk duan të ndërhyjnë në çështjen gjyqësore. Tani Fredi Beleri ka fituar me 19 vota. Dhe sikur gjykimi i tij vërtetoi se ai i ka bler aq vota apo më shumë, nuk kemi të bëjmë më as me një kryebashkiak të zgjedhur. Domethënë është çështje që thjesht po përdoret politikisht. Vrasja e zonjës nënës dy fëmijëve në Kosovë, domethënë krijon kërshëri, njerëzit duan janë të ndjeshëm dhe duan të dinë gjithçka. Unë këtu kam një koment të shkurtër për ngjarjen, por dhe për vëmendjen e madhe që shqiptarët në të dy anët e gufirit kanë për ngjarjet e Kronikës. Në thënë, që përse do shikojmë lajmet e Kronikës, vrasjet, bandat, droga, etjere, kam një vëmendje të shtuar, nisur dhe nga klikimet në YouTube. Në mendoj se kjo vjen për shkak të kulturës së dhe temi popullit shqiptarë në përgjithësi, nga një randë, nga në tjetër, për shkak se shqiptarët kanë krijuar akoma besim të plotë të drejtësia. Në tërë, ndo t'ju bëjmë një paralele, do në të në që ndodhë në Shqipëri dhe që ndodhë për shumë të në Belgjiku në jetaj. Në Shqipëri, kur ka një brasje të bushme, mere mediat, mere ngërmojnë shto detaj në të brasje, mere dhe sa në procesin gjyqësor, me hetimet, me dëshmit, me gjitha. Tërkoj që në Belgjik, për gjarje të dashme, kur qështjen e merë prokuroria, qështjen dyllet edhe me detikisht. Dhe me thëmë, jo sepse mediat nuk kanë interes, po sepse besimit e organet izbatuese është i plot. Me thëmë, këtë teksoja përse për këtë pidajnë. Ka një vëndëmbje në Shqipëri dhe me thëmë, dhe mua kjo më lumë të rëmë pak për luftën në Israel-Palestinë. Me thëmë, është një nga rastet ku do thuhet që media shqiptare tërësi ka ruajtur profesionalitetin. Sepse kjo, i dashur Emiliano, është një çështje e rrezikshme, e cila do të hidhet në debatin publik. Do thënë, të bëhet le të themi luftë fitimesh nëpër studio siç ndodh në çështjet e tjera. Kjo mund të cekojë deri punëtimin tonë kontakt. Do të thënë, rasta, kjo çështje, ndaj edhe në perëndim, por ndam zondas me të ardhme. Më thënë sepse në perëndim, perëndimi është kryesisht i krishterë, po që të ardhme të janë në kryesisht me të besimit musliman. Dhe krijon dhe në tensione preferencat e Sicilit për Izraelin apo për Palestinën. Në Shqipëri kjo mund të krijon një çarje të unitetit kontakt, duke parë se Shqipëria fillon me shumë muslimane, e se kjo është për të diskutuar pastaj se sa janë deklaruar musliman dhe sa janë thjesht janë musliman sepse ashtu ka qenë prindrit gjyqë, në fakt nuk janë fare besimtarë, dhe pjesa tjetër e popullsisë domethënë që është ose ateiste ose krishterë ose besimtarë. Dhe domethënë nga njëra kemi ndjeshmërinë si një popullsi me një përbërje të konsiderueshme muslimane. Nga në tjetër në kemi misin historike në Hebrej dhe në shtetin Hebrej, në thëmë kjo do të kryon të debatet të shumë të uarës, se ka shumë pasion në ty, ka shumë rejke, ka shumë, në thëmë, në qështja në ndjeshme e globit. Në thëmë, për të kemi përësysh që dreqe e mori edhe Biblia nuk e sjaron Jeruzalemin është Izrael apo Palestinë.
Dhe thëmë, është një çështje që krijon debat në çdo moment dhe në çdo detaj të saktë. Pjesa tjetër që mua më duket do me thënë shumë rëndësishme, është pjesa e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Ja, Albi, përveç se Medias Online edhe Gazeta Tema në faqen e partë të saj e hapë pikërisht me këtë titull, 33 vite më pas, akmarja e Partisë Demokratike ndaj Sali Berishës. Por sot u vure një ndarje e Bashës dhe Berishës. Basha e ka festuar më vete 33 vjetorin e themelimit të kësaj partie, gjithashtu edhe Berisha më vete dhe Meta që uroi për themelimin e Partisë Demokratike Berishën. Por Albi, ajo që doja të pyesja ty është se cila është sot Partia Demokratike? Atyre Milano, unë do të përgjigjem ty, po do të ftoja dhe ata që punë ndjekin, teleshikuesit tuaj, të bëjnë një llogari fare të thjeshtë. Dhe më thëmë për të kuptuar sot, sepse ka shumë tynaj, lajme, deklarata, gjyqje, dhe njerëzit në njerë e kanë dështirë të kuptuar. Llogaria që bëj unë, dhe që do t'i ftoja dhe ata që punë ndjekin të bënin për njësoj, është se. Kjo çështje ka dy aspekte. Ka aspektin formal, ligjor, i cili do të zgjidhet nga gjykatat shqiptare, ka dhe aspektin e saj politik. Dhe më thëmë, nga njëra anë, ne kemi gjykatat shqiptare që nga thonë, dhe në momentin që po flasim, kjo mund të ndryshoj me kohën, kur kjo të ndryshoj dhe ne do të ndryshojnë komendet tona, po dhe në momentin që po flasim, Partia Demokratike e Shqipërisë është Partia Demokratike me në krye Lulzim Dasha. Nga njëra anë, nga anë tjetër, ne kemi shtetin shqiptar, gjykatat shqiptare dhe gjithë faktorin ndërkombëtar që njohin Partinë Zyrtare Demokratike me në krye Zotin Dasha. Në krahun e Zotit Berisha, ne kemi të bëjmë ti më përmendë një përshëndetje si nga Ilir Meta, por kjo nuk mund të fshehë faktin se lëvizja politike e Zotit Berisha është një lëvizje politike e izoluar ndërkombëtarisht më shumë se talebanët. Dhe më thënë, ne nuk e teprojmë po të themi sot, se talebanët kanë më shumë kontakte ndërkombëtare se çka Zotit dhe lëvizja e ti politike. Por, Albi, qëfar fryme sjell sot lideri historik i Partisë Demokratike, Sali Berisha, nëse ende mund të quhet i tillë nga demokratët? Unë nuk e di a quhet më nga demokratët Emiliano, sepse ne kur shikojmë të dyja festat, dhe me thënë, ne kemi një fest Partisë Zyrtare Demokratike në Palatin e Kongreseve, me qindra apo mijëra njerëz, kemi me një fest Zotit Berisha, që nuk e di, do më thënë, unë me një kronik televizive e pash, unë vyll me një fjalim Zotit Berisha, ku a i vyll të vrerë më shumë për kundështarë dhe ti, sesa, do më thënë, jetë të mesaje festive, sepse dreqe mori kjo është një fest. Dhe po dhe vazhdoj logikën aty ku e lash. Kush është Partia Demokratike? Kjo është pyetja $1 milion. Dhe çfarë përfaqëson ajo, sot? Dhe çfarë përfaqëson ajo sot, shumë e rëndësishme kjo, faleminderit për pyetjen Emilian. Atëherë, ne na duhet të kthehemi sot në përvjetorin e saj, pas në histori, në vitin 90, kur kjo parti u formua. Dhe me thamë, kjo ishte partia e njerëzve të lirë, të cilët donin të rrëzonin komunizmin dhe të ndërtonin një Shqipëri demokratike në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me sloganin e famshëm e duam Shqipërinë si gjithë Evropa. Dhe me thamë, sot ne shikojmë se lëvizja politike e Zotit Berisha është e izoluar nga i gjithë perëndimi. Dhe me thëmë, ne themi që i shpalur në ngrada me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Britania e Madhe, por realiteti në tërgon se kjo lëvizje politike nuk ka asnjë kontakt të ndërkombëtar. Atëherë, ne kemi në njëra anë, sepse ne kur themi parti opozitare, dhe me thëmë, opozit nuk është vetëm të jesh kundra pushtetit, po është të ofrosh dhe një alternativë. Kur shikojmë Partinë Zyrtare Demokratike të Zotit Basha, mund të jemi ose jo dakord në ofertën e tij politike, por kemi artikulimin e një vizionit të qartë politik, e një oferte të qartë politike, mos i përsërisim këtu që konsiston ke listat e hapura, që konsiston ke përkraja ndaj drejtësisë së re, që konsiston tek partneriteti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të gjithë aliancat euroatlantike, ndërkohë që në krahun tjetër me Zotin Berisha ne kemi një lëvizje politike e cila
përveç se na thot çdo ditë se çfarë nuk do, domethënë është kundra qeverisë Rama, është kundra drejtësisë së re, por pjesa më e rëndësishme është se zoti Berisha nuk na thot se çfarë ofron forca e tij politike. Domethënë këtë pyetje e bën të rëndësishëm fakti se gjithë shqiptarët, të gjithë demokratët sot e dinë që zoti Berisha i ka zero shanse të vinë nesër në pushtet, po hipotetikisht, ai që pretendon që është opozitë në Shqipëri, do duhet të na thoshte çdo të bëjë ai për shembull me këtë drejtësinë e re që e quan në skapi i partisë. Ndërkohë që një televizion i njohur këtë skapin e partisë e ka nxjerr organin më të besueshëm sot nga shqiptarët. Do të thonë shikoi që zoti Berisha, është jashtë kohës së tij politike, dhe është jashtë realitetit politik, të më thënë jeton dhe bën politik në një realitet paralel. Mund të thoja, do më thënë, pa e depruar se kemi të bëjmë me një zombi politik, i cili është zhvrarë politikisht kur është pallën në gradë amerikanët, është zhvarosur politikisht kur Lulzim Basha e ngriu dhe përjashtoj nga partijet demokratike, dhe endet si një zombi politik, do më thënë, pa ngjallu shpresë, pa i krijuar kërkujt besim. Të kurja e shifrave të ti, dhe më thënë, kjo analiza merë pa kohë, po të kurja e shifrave të ti shkoj deri në gradën që, kura ju vendosën akuzë dhe i bëri firje për të mbrojtur militante dhe strukturave dhe forcës ti politike, në obori në selis ti, që në fakt është obori i uzurpuar i Partisë Zyrtare Demokratike, kishte më shumë gazetarë se sa për krahas apo demokratë që kishte shkuar aty për krahas zonën Berisha. Albit, falenderoj që ishe me mua këtë mbrëmje në emisionin Ora e Fundit. Mirë, këtu kemi ardhur dhe në fund këtij emisioni. Ju për më tepër informacion klikoni sigurisht në adresën tonë zyrtare abcnews.al si dhe na dëgjoni nëpërmjet valve të radios ABC 105 FM. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë natën e mirë.